në parlament, në farmyre bëjnë nul të gjithë këtë lloj besimi që njerëzit që kanë besim ke partia tyre si Zoti Baçi do realizohet. Po mendoj diçka tjetër që me historinë që ka ndodhur deri tani, listat sërish ke Partia Demokratike do të çojnë në momentin e fundit. Sepse po të ishte kjo, po të ishte niveli mirë i respektit të institucionit ke Partia Demokratike, nuk ndodhte që Zoti Basha me ato humbje katastrofale që kishte, të modifikonin dhe zgjedhjet dhe të jepnin në një mandat tjetër. Prandaj besoj shumë që Partia Demokratike të bëjë një ndryshim, por Dafina keni parasysh që në momentin që të dyja partitë nuk bëjnë transparencën e fondeve të tyre, në momentin që nuk kanë listat mirëfilli të antarëve të tyre, shumë një nga problemet e Partisë Demokratike është problemi bazës, me ndarjen që bëri Zoti Basha. Problemi bashkimi duhet filloj nga baza, nuk është lista emrore njerëzve për bërës të Partisë Demokratike. Të gjitha këto më besojnë që nuk ka ndonjë ndryshim të madh në zgjedhjet e ardhshme. Më vjen keq dhe dyshoj që legjislatura e ardhshme të ketë ndonjë ndryshim me tre legjislaturat e fundit, që më vjen keq ta them, kanë qenë gati dëshpëruese me nivelin që kanë përfaqësuar një pjesë deputetëve. Megjithatë, uroj të paktën që individ të veçantë dhe më erdhi mirë për Zotin Baçi që në fillim u shpreh për mendimin e tij për kodin zgjedhor, që të jenë gjithmonë më shumë të pavarur. Sepse me atë që shikoj ke Partia Socialiste tani është një keqardhje shumë e madhe. Përveç Zotit Braçe, ndonjëherë Zotit Xhafaj, edhe Zoti Xhafaj kuptohet që ka konjunkturat e veta për sa i përket drejtësisë dhe tjera, ose shumë rrallë Zotit Majko, ti nuk shikon mendime ndryshe për problematikat që ka publiku. Për shembull, dje parlamenti mund t'i kushtonte rëndësi të jashtëzakonshme asaj që ndodhin në Shëngjin dhe pasojat, si ka mundësi që na ka vite të tëra dhe me ngrohjen globale që duhet të jetë një nga kauzat e dy partive, ne kemi organizmin, kemi Ministria Mbrojtjes që merret me zjarret e kemi akoma të papajisur siç duhet. Ky është problem, nuk është problem se kush do shkojë në parlament. Ky dhe një sër çështje të tjera, por ky parlament apo parlamenti i ardhshëm, zoti Andoni, do të miratojë ligjet e rrjedhimisht përmes tyre do të funksionojnë institucionet që ne në fakt po e prekim në përditshmërinë tonë të gjithë sektorët, cilësinë e tyre. Sa ku të jetë zoti Rama me arrogancën e vet dhe zoti Berisha nga tjetër që nuk lëshon fill për shumë njerëz Partisë Demokratike që mund të ndryshonin ADN-n e Partisë Demokratike, sepse është një parti demokratike jo 90-s, është dekadës 3 shekullit të 21, po mendoj që gjendja do jetë e njëjtë. Edhe diçka tjetër, Dafina, me censusin e ri, nuk ka më nevojë për 140 deputetë, madje edhe 100 janë tepër për parlamentin shqiptar. Ndoshta nuk di çfarë mendimi ndan zoti Baçi, po është e pamundur të kesh shumësi deputetësh që ti nuk i njeh dhe nuk lën asnjë lloj gjurme. E qartë, mund të ishte pjesë e diskutimit nëse do të kishte një reformë të vërtetë zgjedhore zoti Andoni, por që socialistët ju akuzojnë se u dakordsuat në momentin e fundit ishin pikërisht mos pajtimet dhe kundërshtimet tuaja që nuk arriti të kishte një reformë zgjedhore për 2025-ën. Absolutisht e kundërta e kësaj ishte Partia Socialiste që e mbajti zvarë reformës zgjedhore me Komisionin e Reformës Zgjedhore prej 2 vitesh apo 3 vitesh. Ishte Partia Demokratike që insistoi fort për reformën zgjedhore, ishte Partia Demokratike që kërkoi listat e hapura, koalicionet parazgjedhore dhe demokratizimin e gjithë kodit zgjedhor dhe zbatimin e rekomandimeve të OSB Odirit, dhe ishte Partia Socialiste që i bllokoi dhe i kundërshtoi dhe të detyruar e thash pak më parë në kryet e herës për mos të evituar votën e diasporës. Pak nuk bën sens. Bën sens të detyruar. Pra ju rrëzohet të gjitha kërkesat fjala e detyruar mbase demokratik në Shqipëri. Fjala e detyruar mbase votat i bashkoni me socialistët për ndryshime që edhe ju jeni të bindur që nuk garantojnë një proces me standarde. Fjala e detyruar mbase s'është e duhura
për ta thënë, por duhet bërë me se s'bën. Jemi përpara një zgjedhje të tillë. Ta linim si çishte. Debatja prevalon vota e diasporës më shumë se sa standardi i zhvillimit të zgjedhjeve në Shqipëri. A prevalon as vota e diasporës dhe asnjë gjë tjetër dhe lënia e pandryshuar e kodit zgjedhor ashtu siç ishte me herës? Do të ishte antikushtetues. Jo, nuk do të ishte antikushtetues. Më lejoni të them që nëse do miratohej nga 10 në 7000 hersi, atëherë quhej kushtetuese ose ta lihet ta bllokojë fare. Nëse do të bojkotonte Partia Demokratike, atëherë do të anatemoj dhe do të kritikoj, do të sulmoj për blokim të reformës zgjedhore, të rekomandimeve të OSB Odirit dhe mos pesmarrje në zgjedhje. Rekomandimet pra, e OSB Odirit nuk i keni përfshirë. Pikërisht pra, çështja e financimit të partive politike gjatë fushatës. Gjitha këto i adresohen Partisë Socialiste. Gjitha këto i adresohen Partisë Socialiste, bllokimi që i bëri reformës zgjedhore. Dhe e kemi thënë dhe e themi përsëri, nuk ishte reformë zgjedhore, ishte thjesht një disa ndryshime në kodin zgjedhor për të zhbllokuar situatën e bllokuar nga Partia Socialiste dhe nga kryeministri Rama. Parë në këtë këndvështrim, Partia Demokratike arriti diçka në atë që duhej të bëhej për ta demokratizuar sado pak atë kod zgjedhor të bërë në mënyrë të njëjtshme nga Partia Socialiste dhe atë që thash pak më parë dhe po e ripërsëris, ne jemi një hap para me një antar, një vot nga Partia Demokratike për kandidatët që do të jenë në zgjedhjet e 2025-s dhe kjo tregon gjithë sinqeritetin e Partisë Demokratike te qytetarët dhe tek antarët e vet dhe tregon edhe atë që Partia Demokratike ka demokratizuar veten e saj brenda vetes dhe përparon edhe për demokratizimin e vendit. Gjë që e bllokon Partia Socialiste. Është i tillë edhe perceptimi i publikut tek mbështetja që do të merrni në 2025-ën, duhet kalon në një tjetër çështje, të dielën do të votohet në bashkinë e Imarës, bashkia në fakt që gjatë vitit të fundit ka marrë vëmendjen kryesore për shkak edhe të çështjes së Fredi Belerit, kryebashkiaku që u shpall fitues duke qenë i arrestuar, nuk arriti të bëjë betimin e të marrë mandatin, tashmë është i dënuar me vendim të formës së prerë, po ashtu edhe arrestimi më pas me urdhër të SPAK dhe vendim të gjykatës së posaçme i Ior Gogoros, kryebashkiaku në detyrë që mbajti funksionin për shkak të mos realizimit të betimit nga ana e Fredi Belerit. Sot KQZ-ja ka testuar pajisjet e identifikimit biometrik, nën komisionerja shtetërore e zgjedhjeve ka shfaqur dyshime se fryrja e listës ka ndodhur në kohën kur janë dekretuar zgjedhjet, sipas saj ka rreth 300 emra më shumë votuesish. Ndjekim shkurtimisht një material e më pas diskutojmë me të ftuarit mbi procesin e pritshëm për këtë zgjedhje të parakoshme në bashkinë e Imarës. Tre ditë para zgjedhjeve të pjesëshme në Imar, nënkryetarja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ngriti shqesimin se lista e zgjedhësve ka pasur një rritje anormale, ku rezulton se 311 votues ka ndryshuar vendbanimin. Në zgjedhjet e 14 maj 2023, në bashkinë e Imarës numri i zgjedhësve ishte 22822, prej të cilëve 34.27% votuan. Të dhënat nga gjendja civile tregojnë zhvendosje anormale të vendbanimit pak para zgjedhjeve të 4 gushtit. Rezulton pra që 311 votues kanë ndryshuar vendbanimin në bashkinë Himar gjatë harkut kohor, po themi nga prilli 2023 deri në 10 korrik që ka qenë lista përfundimtare e këtij viti. Ajo çfarë kemi kërkuar, duke pasur parasysh një rritje anormale parë në ecurinë e ndryshimit të zgjedhjeve në këtë bashki, ajo çfarë kemi kërkuar ka qenë specifikimi i datave, sepse ka dyshim që këto ndryshime kanë ndodhur pranë daljes së dekretit për zgjedhjet. Dhe ajo çfarë KQZ-ja mund të bëjë është thjesht të marr pra këto shpjegime. Nën komisionerja Elba Pelinku shpjegoi se përfryrjen e listave është vënë në dieni drejtoria e përgjithshme gjendjes civile. Lista është përfundimtare. Pra kjo listë nuk mund të ndryshohet më. Nga gjetjet mund të ketë gjetje të tilla, pra nëse do të merret ky informacion, gjetje të tilla të cilat mund të kërkojnë një hetim të thelluar çfarë ka ndodhur me zyrën e gjendjes civile në Himar, pra janë respektuar ato kritere që përcakton ligji për të miratuar ndryshimin e vendbanimit të zgjedhjeve. Kandidatët Vangjel Tafo i Partisë Socialiste dhe Petrar Gjikurje e koalicionit Bashkë Fitojmë kanë edhe 2 ditë kohë për fushatën elektorale. 3 gushti do të jetë heshtje zgjedhore, teksa në ditën e dekretuar për mbajtjen e zgjedhjeve të pjesëshme, kutitë e votimit do të çelen në orën 7 të mëngjesit, ku imariotët do të shprehin vullnetin e tyre për drejtimin e kësaj bashkie.